Jemi rikthyer në pjesën e 7 të emisionit për të folur pak për rubrikën e seksualitetit, por kemi zgjedhur një temë interesante për ta trajtuar këtu në studio, se kur është në fakt momenti i duhur dhe mosha e duhur për të folur të flasësh fëmijës sigurisht për seksualitetin, që është shumë shpesh në fakt e vështirë për fëmijët, por edhe për prindrit që t'ja transmetojnë në mënyrë sa më të lehtë edhe që ta kuptojnë. E në fakt është një temë e gjerë që jo shumë herë trajtohet në fakt edhe jo shumë herë informohet edhe edukohet edhe nga mësuesit në përshkolla, gjë që duhet bërë më shpesh në mënyrë të duhur që fëmijët sigurisht kenë informacione. Por kur është mosha e duhur që duhet ta bëjnë prindrit më së shumti? Sipas studiosve sigurisht mendojnë që është mirë që të filloni të flisni me fëmijën që në moshë të vogël, pra rreth moshës 6 vjeç, fëmijët janë kurioz për trupin e tyre, djalë apo vajzë qoftë ajo, dhe llojeve të ndryshme të marrëdhënieve në një moshë shumë të rrezikshme. Dhe kur rreshtja e tyre krijon një mundësi të natyrshme për të filluar bisedën në lidhje me këtë temë, fëmijët e vegjël rreth moshës 5-6 vjeç mund të filloni duke mësuar emrat e pjesëve të trupit të tyre, dhe rreth moshës 10 vjeç do të filloni të flisni për marrëdhënie që krijohen nga një mashkull dhe një femër, dhe rreth moshës 14 vjeç, pra që i bie diku tek fundi i klasës së 9, duhet i flisni fëmijës rreth çdo temë mbi marrëdhënien seksuale, duke u përfshirë këtu shtazanitë e mundshme nga marrëdhëniet e pambrojtura dhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Sepse në këtë lloj moshe, pra, hyn në gjimnaz dhe unë mendoj që është mosha perfekte dhe sipas këtij studimi që kanë bërë në fakt, në këtë mënyrë që ata të marrin informacionet e duhura nga prindrit në fillim dhe sigurisht edhe nga mësuesit që kanë sigurisht një lënd që e zhvillojnë në nënviçare ose dhe theo edhe në gjimnaz. Kjo është shumë e rëndësishme që ju të komunikoni, të flisni dhe të informoni fëmijët e juaj përpara se të marrin informacione të gabuara në internet apo edhe të jenë të painformuar, gjë që është akoma dhe më e keqe. Mendoj që kanë ndryshuar edhe kohët, sepse siç e thënë ti, përdorimi i internetit pa asnjë lloj mbikëqyrje është shumë i dëmshëm. Ka faqe, ka njerëz që cilë jetojnë me këtë punë, me shpërndarje informacioni që s'duhet nërë për kërposha që s'duhet, dhe kontroli, pastaj kontroli mirë, që ose mund të quajmë kështu, kontrolin, bëhet shumë i vështirë. Para 20-30 viteve ishte shumë më thjeshtë, sepse kishim vetëm televizorin dhe radion dhe ishte dukshëm më thjeshtë për të biseduar këtë temë, por normalisht hapja e këtyre bisedave pastaj lidhet edhe me zhvillime social-politike. Sa më mbyllur që tjetë një vënd, aq më vështirë që njerëzit flasin për këtë tema, kur hapet pastaj varet edhe se si hapet. Ne në fakt kemi përjetuar si shtet përveç mbylljes shumë të madhe dhe një hapje e cila nuk erdhi ashtu si duhej, sepse për te pjesëve pozitive hynë edhe shumë pjesë negative shumë shpejt. Por nga ana tjetër, pavarësisht se Shqipëria u hap dhe u supozonte që komunikimit ishte tashmë drejt Europës, komunikimit ishte europian mes njerëzve të shtëpisë e mes shoqërive, komunikimi vazhdoi të ishte prapë me mbeturina të dikurshme dhe kjo solli dhe zhvillimin e disa brezave, të cilët nuk ka se kishin ndonjë ndryshim shumë të madh përpara, dhe ky është një problem shumë i tërshëm. Pak vite ka përcyen dhe shkuam direkt te pjesa e internetit. Kjo nuk është e pranueshme, sepse gjërat duhet të vinë në mënyrë graduale, themon. Dhe akoma sot kam përshtypjen në shtëpia nuk flitet. Po, e në fakt janë prindrit ata që duhet të edukohen dhe të lexojnë fillimisht në këtë mënyrë që ja përcjellim fëmijëve të tyre në mënyrë sa më të duhur. E në fakt, siç e the, fatkeqësisht ka kjo temë akoma dhe sot është tabu, gjë që duhet të jetë edhe duhet marrë sigurisht sipas shkallës, ëh? Sipas moshës, në këtë mënyrë që fëmia të jetë sa më i informuar. Sepse fëmijët normalisht rrinë nëpër lagje, fëmijët luajnë me më të mëdhej dhe ne tërë ne kemi qenë pjesë e këtyre lojrave dhe kemi mësuar nga më të mëdhej gjëra që fakt na kanë shërbyer për mirë, pavarësisht se ndoshta si ishte mosha e durë për të mësuar, po kjo do të thotë që ne jemi shumë të rrezikuar në një farë mënyrë në marrjen e informacioneve. Atëherë në momentin që prindërit e dinë që fëmijët luajnë nëpër lagje dhe janë të rrezikuar për të marrë informacion që mos duhet të merret ashtu, është detyrë që të filtrohet informacioni dhe të jepet në mënyrë të tillë që fëmia mos të bëjë gabime. Se këtu ka edhe një problem tjetër që quhet
problemi pësedre, problemi sfide. Shumë herë ne, kur kemi qënë në të vegjër, jemi sfiduar nga më të mëdhejt për të bërë gjëra që nështë si ishte mirë t'i bënim, po nuk po flasë vetëm për fëmirin, po flasë edhe për gjimnazin. Kjo, në fakt, jep një bëtë kuptim jo të sakt, një bëtë kuptim jo, flasëve kam të pjesa djemve këtu, jep djemve jaull për qindin e qëndri gentleman, dhe i bën shumë problematik një mardhënimi me vajzë. Dhe kjo pasdaj ka rrezik që të vazhdoj dhe moshën më të mëdha. Normalisht shumë se kjo nuk... Kjo moshë është formimi i karakterit dhe sigurisht sjell problematika pastaj, kështu që duhet t'jeni vërtet shumë të kujdesshëm. Në gjimnazi është periudhë delikate në fakt sepse në momentin që vazhdon kjo lloj mendësie, në kur ke hyrë në universitet, pastaj nuk ka më sugjerime, je tashmë i rritur dhe vazhdosh duke menduar që i diun gjërat mirë, mund i dish mirë, po ka raste edhe që nuk i di mirë dhe pastaj kemi problematika në marrëdhënie. Nga ana tjetër, unë flas me siguri për meshkujt, nuk flas me siguri për femrat, por duket se është një problem i të dyja gjinive në fakt. Këtu ndikohen njerëzit, ne të tërë ne në fakt, prej edhe prej mass medias, shumë, pa hyrë media sociale, shumë përpara, duhet të ketë një lloj kontrolli, them unë se çfarë transmetohet televizor, çfarë transmetohet radio. Jo kontrol, jo censur, po duhet të ketë një përcaktim të saktë orarësh. Atëherë, ti Visar je shumë i saktë, në fakt, edhe jo vetëm përcaktimi i orarëve se çfarë transmeton, por edhe i emisioneve, që shpesh herë gjen fëmijë të vegjël duke folur për emisione që as nuk ju intereson edhe as nuk duhet t'interesoj, në fakt një fëmijë aq të vogël flasë për emisione dashurie apo diçka tjetër. Dhe e me qënë se mediat nuk mund të kontrollojnë dot, unë mendoj që prindrit duhet kenë një kontrol mbi shikueshmërin që bëjnë fëmijët e tyre në për rrjetet sociale apo në për media. Mira është fëmijët, në fakt unë bajmë në kurishë unë fëmijë, fatkecishë ose fatmirësishë, se unë kam parë shumë, me kam gjuar shumë gjëra që ishin shumë përdej moshës që kisha unë. E bashkë me mua dhe disa tjerë, dhe jemi rritur keqë, për të thënë drejtën, dhe ato ishin gjëra që nxisnin kurioziteten shumë, po kjo kurioziteti ka qenë madhe lidhje me faktin që nuk ishin për moshën time, dhe nuk duhet transmetoheshin, dhe nuk duhet të kisha unë akses për t'i parë dhe për t'i dëgjuar. Por, vendin tranzicion dhe tranzicioni që vazhdojnë e zgjatet dhe sot, fakt me tjetët, nëndësi që kisa dhe t'i burë, është shumë problematik nërsa në vendet e zhvilluara, përtej pjesës ku ka hyrë tashim media sociale që është problematik botërore, njerëzit deri para 13-14 viteve nuk kanë patur probleme me brezat e vezur për këto lloj temash, sepse ishte shumë e qartë që fëmijët shohin gjëra për fëmijë, rrinë me grupë moshë të caktuara dhe nuk rrinë një 5 vjeç me një 20 vjeç. Është të shumë e rëndësishme që edhe këngët janë posaçërisht për fëmijë, sepse shpesh herë nuk ndodh kështu, në fakt sa vjen edhe zvoglohet edhe numri i këngëve që bëjnë për fëmijë. Edhe është tash ka një problem tjetër se kjo dhënia e hapësirës çdo kujt për të bërë muzikë, në thonë se është muzikë. Këtu në vendin tonë paktën është një problem i tërshëm sepse unë nuk i dëgjoj, por që kam kuptuar kështu nga largë, ka një problem shumë të madh te kush është bërë i famshëm dhe si ndikojnë njerëz saktuar dhe janë shumë të ligjë në fakt madh që bëjnë, si ndikojnë ata fëmijë shumë të vegjël duke folur për tekste që unë do t'i kisha burgosur në sekondë sikur kisha diçka në dorë, por nuk kam gjë në dorë. Pastaj edhe prindërit e kanë vështirë për t'i kontrolluar sepse shqip këndohet kënga, shqip e kuptojnë ata. Shqip e transmiton në shoqëria dhe bëhet shumë e vështirë. Ka zgjidhje normalisht, por kjo është në fakt edhe problemi i shtetit, kjo është problemi i formës se si duhet kontrollohet bërja art. Në Shqipëri ka shumë thojza të bërit art dhe kjo është problemi i tërshëm. Ka për shumë bjen shteti vetë është interesuar që tjetë kështu, ka qenë gjithmonë në fakt që tjetë interesuar që tjetë kështu, situata kjo është shumë keqë, sepse rriten brezat vegjël që kanë të njëjtin akses në informacion siç ka një fëmijë në Gjermani ose në Zimbabwe, por nga ana tjetër nuk ka të njëjtin nivel zhvillimi dhe kjo është problematike shumë, pra përdor të njëjtin aparatur, por s'ka të njëjtin nivel zhvillimi dhe kjo është shumë problematike se mrin një moshë e madhe pastaj dhe tregohen disavantazhet. Sigurisht, mirë.
Mirë, pak ka shumë problematika, ne shpresojmë pak që t'ju informojmë sa do pak që edhe ju të ndërgjegjësoni, edhe të merrni informacione, të lexoni sa më shumë, në mënyrë që t'jeni ju edukuesit edhe sigurisht informacioni i parë që arrin tek fëmijët e tu, pastaj sigurisht mësuesit nëpër shkolla. Se ka dhe diçka këtu, nuk funksionon duke i mbyllur gojën fëmijës. Nuk funksionon duke i thënë s'di gjëti, s'është për ty. Kjo është akoma edhe më shëmtuar, në fakt, të thoni nuk di gjët ti, është shpreha më shëmtuar që ul vetbesimin e fëmijës, ndihet i mbyllur edhe nuk ka më dëshirë të flasë dhe të japi mendimin e tij, kështu që thjesht e përfitoni sa aq më shumë situatën. Kështu që do të jeni shumë të hapur, dëgjues shumë të mirë edhe komunikues shumë të mirë me fëmijët. Jo, mirë që ul vetbesimin, po ka edhe diçka tjetër se momentin që dëgjohet kjo fjali e ti s'di gjë është për ty, fëmia prej kurresë si ka shkon dhe merr informacionin në vend tjetër, aty ku një pjesë të erëve nuk është vend i dur për të marrë informacion. Pa. Dhe pastaj perceptojnë situata dhe pastaj pas 15 vite u si ndodhi kështu, po ndodhi kështu se ke planifikuar që ndodhte kështu dhe tash në fakt fëmia mund të kenë mendime shumë të vlefshme në një bisedë familjare apo të çfarëdoshme, sepse janë shumë të zgjuar edhe sigurisht mund të japin mendime dhe ide të tyre, edhe gjithmonë duhen dëgjuar dhe duhen marrë parasysh sigurisht. Mirë, ne kështu zëllëm të drejtonim këtë temë interesante, ne do e drejtojmë edhe në aspektet të tjera, sigurisht në emisionet në vazhdim, ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, për të rikthyer me një quiz shumë interesant në fakt, do bëjmë pyetje përgjigje këtu në studio, nuk di sa informacione mund të mësojmë nga ky quiz, kështu që mos u mbisni dhe qëndroni me ne.